Vllaznia u shpall fitues se Kupës së Shqipërisë në futboll për të 7-ën herë në historinë e saj. Fal një goli të Victor da Silvia në pjesën e parë, ekipi Shkodran siguroi trofeun e dytë më të rëndësishëm në vend, duke përmbyllur kështu një sezon fantastik, krejt ndryshe nga sa ishin pritshmëritë. Festa e vërtet filloi në Shkodër, ku pavarësisht orëve të vona, qindra sportdashës dolën të prisnin ekipin e tyre të zemrës. Turma e tifozëve shoqëroi autobusin e ekipit që në hyrje të qytetit e deri në stacionimin final në sheshin para bashkisë. Një nga tifozët më special ishte Drini Lici, i cili udhëtoi nga Shkodra me biçikletë për të ndjekur ekipin e tij të zemrës, ashtu siç bënin me dhjetra sportdashës gjatë viteve të diktaturës. Është dashnia e parë, edhe gjithçka për tonë Shkodron. A u kënaqë rrugës? Po, tjetër gjithçka. Entuziazëm edhe për presidentin e klubit që udhëhoqi ëndrrën e tifozërisë shkodrane, Alban Xhaferi. Kjo është vllaznia e mrekullive, sepse para një viti ne ishim në play-out, kurse tash kemi fituar kupën dhe jemi në kampion gjimnis. Mendoj që është krijuar një grup shumë simpatik, ka krijuar një harmoni shumë mirë dhe shpresojmë që vllaznia e madhe të rikthehet fuqishëm, jo vetëm në kampionatin shqiptar, po tentojmë edhe kupat e Europë të ecim. Mes emocioneve, kapiteni Gurishta nuk fshe edhe pretendimet për të ardhmen. Kjo kupë është për gjithë të tifozët mrekullueshëm. Kjo kupë është për gjithë të tifozët mrekullueshëm që ne kam shtetë si në humbje si fitore. Kjo kupë është kënë këtij qytetit. Ky qytet nuk e meriton kaq shumë vite pa një kupë dhe besoj se kjo është fillimi i vllaznisë. Tani ne presim shortin, shpresojmë të kemi një shot favorshëm dhe kam shumë besim që turin e parë do ta kalojmë.